Marsi këtë herë ka zgjedhur të sjellë një histori interesante, është një intervistë me Peggy Sheehan, instruktore e notit, zysha e notit, quhet, por në këtë rast ajo ofron ndihmën e saj dhe një kujdes intensiv për fëmijët me aftësi ndryshe. Gjithsesi ka dhe detaje të tjera nga intervista që janë shumë interesante. Në fakt më pëlqen shumë fakti që ekzisto ka një lloj terapie që është kjo e terapisë së notit për fëmijët me aftësi ndryshe. Të them vërtetën kisha dëgjuar me qindra terapi, por këtë nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë, kështu që jam shumë kurioze të shoh edhe se çfarë sekreti të vogël Marsi ka në intervistën e saj që do ta zbulojmë vetëm pas pak. Mirëmëngjes të dashur teleshikues, siç e shikoni sot do flasim për notin, por tek të vegjli. Sa e rëndësishme është noti te fëmijët e vegjël, por edhe te fëmijët me aftësi ndryshe. Dhe ne këtu kemi të ftuar Peggy Sheehan që është trajnues e notit. Mirëmëngjes. Faleminderit si jeni. Shumë faleminderit që pranuan ftesën tonë. Faleminderit. Ju keni qenë dhe ish Miss Universit. Do ndoje tani se intervistën si u bë lidhja midis bukurisë, misit dhe notit. Atëherë unë kam qenë Miss, le të themi, kam marrë thjesht kam qenë pjesë konkurrente e misit. Një eksperiencë e bukur, nuk fa ka filluar që në moshën 15 vjeçare, kur po teshëm hera ime e parë që dola në sfilat, në modeling, edhe durthuja me noti, noti ka filluar që 5 vjeçë që e kam ushtruar, edhe ka qenë të dyja janë, dhe do jenë gjithmonë, pasionet e mia. Ju jeni trajnuese e fëmijëve të vegjël. Kush është mosha më e vogël që ju mësoni notin? E të vegjëlve, kam edhe të rritur, po nga mosha 3 muaj. 3 muaj? Po. Dhe kemi deri në 60 vjeç. Si është të mësosh një fëmijë 3 muaj të notojë? Në fakt është shumë veçantë, në fakt fillon vetëm me ambientimin e ujit, me ambientimin e njerëzve të tjerë përveç nënës dhe babait. Fillon duke marr hapat e parë se si të bëj fluska në ujë, si të lëvizi pak gjymtyrët e vogla që ka. Dhe këto janë kryesor, pastaj më shumë është një loj e veçantë për ato. Fëmijët e pëlqejnë që në fillim, domethënë që në kontaktin e parë me ujin e kanë qejf apo dhe trëmbë. Shumica fëmijëve janë gjithmonë të dashur me ujin. I pëlqej shumë në maksimum, por ka dhe fëmijë që janë pak të vështirë, por që asgjë nuk është e pamundur. Më tregu pak cilat janë reagimet e para të prindërve në momentin që ju prezanton fëmijën me ujë, domethënë kanë frikë, trëmbel apo janë bashkëpunues? Jo, janë shumë bashkëpunues, më thënë të drejtë. Bles më thonë nëse mund të futem edhe unë ato, më thënë është mirë, por që duke që në momentin që janë personal, është më mirë që unë t'i bëj veçma. Në momentin që janë në grup, është e mirë që edhe prindit të bashkëpunojnë me ne. Sa e rëndësishme është për një fëmijë që në vogëlit të prezentohet me ujin, të mësohet me ujin? Shumë e rëndësishme, pasi fëmijët mund të hasin edhe pjesën e panikut në ujë. Sa më i madh të jetë, aq më e rëndësishme është ai të di notin. Nuk i diet asnjëherë, sepse noti është edhe mbijetesë, nuk është vetëm një sport, pra. Kështu që për mua është shumë e rëndësishme. Ju merreni edhe me fëmijët me aftësi ndryshe. Është një formë terapie apo konsiston prapë në mësimin e notit? Uji është një ndër sportet më të nevojshme për ato. Është si tip terapie dhe mësimi i notit në të njëjtën kohë. Ne mundohemi që ato fëmijë përveç notit të arrin të na kuptojnë, të arrin të na ndjejnë në një farë mënyrë. Edhe këto janë kryesore, domethënë terapi dhe mësimi i notit në të dyja. Ku konsiston konkretisht për fëmijët me aftësi ndryshe prezantimi me ujin me notit? Domethënë si fillon terapia dhe mësimi i notit? Si fillim fëmijët me aftësi ndryshe kanë pak problem për shtatjen me njerëz të tjerë, por fillimi i parë është përshtatja me mua, pra mënyra se si të menaxhojmë sjelljen me ato. Pastaj e ulim avash avash në ujë, të mësohen me ujin, me pishinën e madhe. Se si do ndjen ata, do ndjen të frikësuar, do ndjen mirë, të lumtur. Këto janë etapat kryesore. Pastaj fillon edhe pjesa e, siç të thash, që fillojnë fluskat në ujë, zhytja e kokës, më sa. Sa e pëlqejnë fëmijët notin? Sa argëtohen? Do të thon shumica e fëmijëve unë të ja votën që janë 90% të kënaqur. Fëmijët janë gjithmonë qajnë se nuk duan të dalin nga uji. Si është lidhja juaj me fëmijët? A ndodh që mund të lidheni me një nga fëmijët më shumë se me të tjerë emocionalisht? Jo me një, jam e lidhur me të gjithë këtu edhe nuk e di, nuk i ndaj dot asnjëri nga ato. Në terapinë ose në mësimin tuaj të notit, tek fëmijët me aftësi ndryshe, në fillimin e mësimit dhe më vonë në përfundim të tij, a shikoni një përmirësim dhe të fëmijës të gjendjes së tij emocionale ndoshta dhe mënyrës se si reagon dhe me ju, por dhe me prindrit? Ato çdo ditë janë gjithmonë edhe në përmirësim, prandaj them që noti është të kryesor për fëmijët me aftësi ndryshe. Jo vetëm nga struktura e notit, po edhe nga struktura e terapisë, siç të thash, pra zhvillimit,
Që që unë shikoj çdo ditë përmirësim tek ato. Prindërit i sjellin me idenë që t'i mësoj notën, të argëtohen apo vetë që të bëjnë këtë terapinë të shikojnë këto përfitimet në fund të muajit, ose pas një kohe. Çdo prindër do të treja këto. Neve si fillim kemi terapinë kryesore, pra është zhvillimi, përmirësimi, pra ose edhe ndjesia me zyshën, si i themi. Dhe më pas është mësimi notën, duke qenë se fëmijët me aftësi ndryshe janë shumë të shkatët dhe arrin ta mësojnë notën shumë lehtë. Kur thoni shumë lehtë, për sa kohë? Nëse mund të bëni një krahasim me një fëmijë që nuk ka. Tani çdo fëmijë ka atë etapën e vet, por prapërsisht mund të duan 3 muaj një fëmijë me aftësi ndryshe të mësoj notën, pra shkëputjen më sakt. Jo, për të thënë që të di notën rritimisht. Në 2 vitet e eksperiencës tuaj të punës, çfarë keni vënë re ndryshime tek fëmijët në gjendjen emocionale, të sa i kanë ndihmuar të përmirësohet ose të kenë një përmirësim të shëndetit të tyre emocional por dhe mendor këta fëmijë? Atëherë fëmijët me aftësi ndryshe, siç të thash, janë shumë të shkatur në pjesën e notit, kanë arritur që të shkëputen brenda këtyre 2 viteve që kam unë eksperiencë me fëmijët me aftësi të veçantë, kanë arritur të zhyten në ujë, që mica e fëmijëve kanë pak problem pjesën e zhytjes të kokës në ujë, kanë arritur që të pasurojnë fjalorin e tyre dhe kryesoria është të bashkëveprojnë ose të bashkëkomunikojnë me njerëz të tjerë. Këto për mua janë arritje, le të themi, që avash avash do mundohemi të bëjmë edhe arritje dhe më të ndryshme. Pra, kush është fëmia më i vështirë që ju keni pasur, por që në fund ka pasur një ndryshim shumë të madh? Me ema nuk më lejohet më thënë realitetin të jote, por që kam pasur një fëmijë që brenda një viti ai nuk komunikon të fare, as nuk më dëgjon, le të themi, nuk më merr të sjelljen tamam, por që me afërsisht 5 muaj arriti që të komunikojmë, të kemi një farë komunikimi. Më kryesorja për mua ishte që ai filloi edhe më kuptonte dhe bënte të njëjtat gjëra që i thoja edhe unë. Është e vështirë të merresh me fëmijët, por jo vetëm me fëmijët, por edhe me fëmijët që janë me aftësi ndryshe që ndoshta kanë nevojë për një përkujdesje më të veçantë. Shumë njerëz do të përkufizonin që është e vështirë, por njerëzit që janë marrë pikërisht me këto fëmijë, fëmijë të vegjël apo fëmijë me aftësi të ndryshme, unë mendoj që për mua është një veçantë dhe një sukses që ne merremi me këto fëmijë. Këto na mësojnë neve dhe ne njëkohësisht ato. Mendon se në Shqipëri ka filluar kemi kulturën që fëmijët me aftësi ndryshe përveç se të integrojmë në jetë, po të integrojmë në sporte të ndryshme? Po, qytetërisht Shqipëria është në rritje për sportet, që mendoj që është kryesorja për çdo lloj fëmije. Sporti është kryesor si në zhvillimin e vendjes, psikologjisë, por gjithashtu edhe të trupit, që janë kryesor për çdo fëmijë. Cili është noti që preferojnë më së shumti fëmijët që të mësojnë? Për të drejtën, fëmijët janë do darë. Fëmijët vajza preferojnë më shumë notin e bretkosës, ndoshta i bëjnë dietë më të lehtë, më ujë. Ndërsa mishkut preferojnë më shumë notin e stilit të lirë. Normalisht edhe delfini edhe shpina nuk ngelet mrapa, por këto janë dy notat më të preferuara. Që i kemi të ndara sipas gjinive. Në momenti që marrin vesh një ish konkurrent e misit, por që merr dhe me fëmijë të aftësi ndryshe që i trajnon në ujë, si reagojnë njerëzit? Nuk kam parë asnjëherë një mis që merr me fëmijë në ujë. Që shoqë janë, oh, me vërtet nuk e dija ku ke qenë më përpara. Unë që i them, këtu kam qenë gjithmonë thjesht pasioni im për misin, ka qenë pak më i lidhur atëherë. Doja ta mbyllë intervistën me një këshill për të gjithë teleshikuesit që na ndjekin. Po, atëherë unë dua më shumë të fokusohem te fëmijët me nevoja speciale. Shoqëria këtu në Shqipëri ka nevojë të informohet, edukohet dhe ndërgjegjësohet për këto fëmijë. Këto fëmijë nuk janë agresiv, nuk kanë nevojë që prindrit, veçantë apo dhe mësuesit, të tërhiqin fëmijët e tjerë që shikojnë që është i veçantë. Mos rima atë, jo. Mendoj se fëmijët me aftësi ndryshe janë njësoj si ne në momentin që edhe ne i trajtojmë njësoj si ne. Peggy, unë të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për këtë mëngjes kaq të bukur. Shumë faleminderit, shpresoj të shihemi së shpejti.